U falenderoj për vizitën që po i bani vendlindjes prindve tuaj, vendlindjes suaj. Jemi shumë të lumtur që kemi mundësi më ju po kështu në këtë mënyrë të organizuar që vini me po Kosovën, njërin prej shteteve më të reja të botës, por edhe një vend në perspektive me një popull të mrekullueshëm, po fatkeqësisht shqiptarët kanë pas një histori jo të lehtë dhe një pjesë e madhe e kombit tonë, duke u përfshinë edhe ju, jetojnë gjithandej botës. Në Kroaci shqiptarët janë shumë mirë të organizuar, ndoshta një prej vendeve ku e kemi mërgatën në njërën më të mirë të organizuar. Është unioni i shoqatave të shqiptarëve në Kroaci, ka shoqatat e tjera cilat mirën sikur ajo të azam e intelektualve të pavarë, shqiptarë në Kroaci dhe shoqatat tjera cilat kanë bon që shqiptarët në Kroaci të kenë edhe përfaqësuesin e tyre në parlamentin kroat. Dëshiroj t'ju falenderoj s'pari për bashkëpunimin e mirë që ka Ministria e Diasporës me shoqata tona. Mundem me thanë për bashkësinë e Istrës, ku jam sekretare e asaj bashkësie, po me zotni Ymer Avdiu në besoj se njihemi diku 9 vitet e fundit, nëse nuk gaboj, bashkëpunimi ynë është mund të them jo i mirë, po është aq i mirë sa që rezultati i kësaj shifet sot.